Mirëmbrëma të ndëruar shikues, jeni me edicionin qendror të lajmeve në televizionin publik të Kosovës. Ne vazhdim ju sillim titujt kryesor nga zhvillimet e ditës. Grupi ndërkombëtar i krizave rekomandoi Brukselit vazhdimin e bisedimeve Kosovë-Serbi në tavolin mbetën të gjitha opsionet. Shtohen thirrjet nga gjykata speciale pesh për rishgurelelet e UÇK-s, ekspertët e drejtësisë paralajmërojnë akt akuzat e reja. Nesër bëhen 20 vjet nga dalja publike e ish UÇPMB-s. Veteranët dhe qytetarët e Luginës ndjehen të pakënaqur me gjendjen e shqiptarëve atje. Deri nesër ka kohë PZP-ja të marrë vendim për 9 partitë politike, në anën tjetër subjektet po e vazhdojnë parafushatën në terren. Fillojmë tani me gjërësisht, grupi ndërkombëtar i krizave botoi sot raportin lidhur me një rifillim të dialogut Kosovë-Serbi, ku rekomandon që Brukseli të fokusohet në inkurajimin e bisedimeve mes dy vendeve. Në raportin që përmban 27 faqe, grupi ndërkombëtar i krizave inkurajon Brukselin që të fokusohet në inkurajimin e negociatave në të cilat palet do të ishin të lira të gjenin zgjidhje në përputhje me të drejtat e njerëzit dhe ligjet ndërkombëtare. Grupi ndërkombëtar i krizave në raportin e botuar lidhur me një rifillim të dialogut Kosovë-Serbi, rekomandon që Brukseli duhet të fokusohet në inkurajimin e bisedimeve mes dy vendeve. Raporti i CG-s përmban 27 faqe dhe është ndarë në 5 pjesë, mes cilave flitet për rolin e BE-s në bisedimet për çështje teknike, se si e shohin Prishtina dhe Beogradi këtë proces, dhe tri opsionet politike, njohjen nga Serbia, autonomi për komunitetet me njohje reciproke dhe ndarjen. Si pas ICG-s, asnjëri nga këto opcione nuk është ideal, prandaj ky institut konsideron që Brukseli aktualisht të fokusohet në inkurajimin e negociatave, në cilat palët do të ishin të lira të gjenin zgjidhje, që do të ishin në përputhje me të drejtat e njerëzit dhe ligjet ndërkombëtare. Si BE ashtu dhe SBA duhet ta luajnë rolin e tyre, thuhet në raport. BE duhet të shohë se a mund të ndryshojnë qëndrimin, duke vendosur si qëllim të qartë arritjen e marrëveshjes finale bazuar në njohje reciproke, kurse SBA nga ana saj duhet të punojë me qeverinë e Kosovës për të zhvilluar një strategji bisedimesh bazuar në mirëkuptimin që njohja është e mundur, por duke pranuar kushtet e caktuara. Raporti konsideron se në këto rrethana strategjia më e mirë mund të ishte hapja, që do të krijonte mundësinë Kosovës të vazhdonte integrimin në institucione ndërkombëtare dhe të vendoste lidhjet ekonomike, politike dhe të sigurisë me pjesën tjetër të botës. Më tej thuhet se ata mund të dërgojnë në Prishtinë një pjesë më të madhe të investimeve dhe ndihmave për Ballkanin. Kjo, siç thuhet më tej, do t'i kujtonte Beogradit se nuk e ka në dorë vetën e përhershme mbi të ardhmen e Kosovës. Grupi ndërkombëtar i krizave është një organizatë e pavarur ndërkombëtare me qendër në Bruksel, ka 120 anëtarë në të gjithë botën që përpiqen nëpërmjet analizave dhe avokatis në parandalimin dhe zgjedhjen e konflikteve të mbetura pezull. Kryeministri Abdullah Hoti ka thënë se dialogu Kosovë-Serbi do të përfundoj me njohje reciproke. Ky reagim i Hotit vjen pas raportit të grupit ndërkombëtar të krizave, i cili ka parapar tri zgjidhje për dialogun Kosovë-Serbi, përfshir edhe shkëmbimin e territoreve. Ta ndjekim një deklaratë të tij. Dialogu e kemi fillu ne në mbi parimet qarta, që përfundon me njohje reciproke. Nuk ka zgjidhje tjetër përveç me njohje reciproke, dhe nuk diskutohet tema shkëmbimeve territoriale. Unë besoj që kemi bërë qartë para qytetarëve, para raportimit të rregullt në kuvendin e Kosovës, me ekspertë fushave të ndryshme, me UÇK-të të ndryshme që kemi integru pjesë të këtij procesi. Edicionin e vazhdojmë me një reagim nga vendet e Kuintit lidhur me zhvillimet e ditëve të fundit në KÇZ rreth procesit të mos certifikimit të disa subjekteve politike për zgjedhjet e 14 shkurtit, kanë reaguar në orët e mbrëmjes shtetet e Kuintit. Përmes një deklarate të përbashkët, kanë shprehur besimin në Këshillin Qendror Zgjedhor për monitorimin e zgjedhjeve të lira. Në deklaratë thuhet se Komisioni Qendror Zgjedhor duhet të kujdeset që procesi zgjedhor të jetë transparent dhe i paprekur nga politika.
Një numër i madh ftesash gjatë këtij fillim viti ka arritur nga Prokuroria Speciale në Hagë për ish pjestar të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Madje ka nga ta që janë edhe ish ushtarak nga Shqipëria e që do të intervistohen. Ftesat e fundit dhe intensifikimi punës speciales gjatë këtij muaj për avokatët dhe njohësit e drejtësisë janë paralajmërim për akt akuzat e reja. Ani amanet, se koishi kemi drejtin, t'jemi gjithë në bashkë që Kosova t'lutëzoj për paroj. Sa her fliste për kohën që shërbeju në UQK, e kishte të vështirë të përmbahej. Për këtë kohë, ish ushtaraku nga Shqipëria Adem Shehu do të përgjigjet para hetuesve të prokurorisë specializuar më 28 janar. Ftesë së fundin nga gjykata speciale, mori edhe Florim Klokoqi e ish ushtarja ushtrisë qlirimtare të Kosovës, Sadete Doda. Rritje në numrit të ftesave në fillimin e vitit 2021, avokatët e licensuar nga gjykata speciale e shohin si paralajmërim për akt akuzat të reja. Por unë kam dronë edhe besoj, e do të kisha shpesu të mështjet aty që do të ngritin edhe akt akuzat të tjera, sepse gjitha e hetim që është bërë, gjitha ta persona që rëmon pytje, kjo akt akuzë për gjithshme që i godet njëherë sa për njëherë liderët e ushtrisë qlirimtare të Kosovës, kjo do të shkojmë sa më poshtë, do të specifikohet edhe natyrisht do të mund të ketë edhe arrestime tjera. Avokati Tahir Recaj thotë se specialia mund të jetoj edhe ish pjestarët e UQK-s nga Shqipëria apo vendet e tjera të rajonit. Një numër relativisht i madh i shtetasve të Republikës së Shqipërisë e kanë ndihmu luftën në UQK-s, kanë qenë pjestarë të luftës së UQK-s, shumica prej tyre e kanë fituar statusin e veteranëve dhe marrën edhe pensionin nga shteti i Kosovës, prandaj dhomat e specializuara kanë mandat që t'i hetojnë dhe t'i gjykojnë edhe rastet që pretendohet ose supozohet se kanë mund ndodhin edhe në pjesën e shtetit shqiptar. Se ka një rritje të numrit të ftesave, e konfirmojnë edhe nga organizata e veteranëve të luftës. Veteran të ushtrisë qlirimtare të Kosovës mund të jetë cak se cili për të marrë ftesa qoftë si të akuzuar, qoftë si dëshmitar, sepse vetë krimi kësaj gjykate ne kemi thënë dhe vazhdojmë të përsërisim që është gjykatë politike e cila nuk do të sjellë drejtësi, por qëllimin e ka politik. Deri më tani, llogariten qindra ish pjestar të UQK-s që janë ftuar për intervistim nga gjykata speciale, qoftë në cilësinë të dyshuarve apo dëshmitarve. Ish kryetari i Asamblesë së Gjyqtarëve të Euleksit Malcolm Simons kishte parashikuar të raportonte në Komisionin për Legjislacion të Kuvendit të Kosovës me 18 janar për pretendimet për shkeljet që kanë ndodhur brenda misionit të Euleksit. Por pas shpërbërjes së kuvendit, Simon si tha RTK-s se do të vijë në Kosovë pas zgjedhjeve të reja dhe formimit të legjislaturës së re. Me 18 janar të këtij viti ishte paraqartë që të dëshmonte përballë Komisionit për Legjislacion ish kryetari i Asamblesë së Gjyqtarëve të Euleksit Malcolm Simons lidhur me pretendimet e tij për shkeljet e rënda që janë bërë brenda misionit Euleks. Por, një gjë e tillë nuk ka ndodhur, pasi është shpërbërë kuvendi dhe komisionet nuk janë funksionale. RTK ka kontaktuar me ish kryetarin e Asamblesë së Gjyqtarëve të Euleksit, Malcolm Simons, duke e pyetur nëse ka marrë ndonjë njoftim lidhur me shtyrjen e raportimit. Jo, shpresoj të më pyesin pas zgjedhjeve. Kërkesën, Simons në adresën e Komisionit për Legjislacion e kishte dërguar në muajin korrik, por që ishte shqyrtuar tek pas 4 muajsh. Për këtë shkak, antarët e këtij komisioni e paten akuzuar kryetarin e komisionit Shkëm Manaj se ka fshehur kërkesën. Kem shef, po e kem shef që 6 muaj, pse e kem shef? Edhe mos t'i shkon Radio Televizioni Kosovës këtë rast, na se kishë marrë vesh këto kur. Dua t'i falenderoj edhe media që kanë bërë një punë të jashtëzakonshme në sensibilizimin e kësaj çështje, gjitha televizionet në Kosovë, Universiteti Radio Televizionin e Kosovës, që i ka dhënë një hapësirë dhe ka dhënë një kontribut jashtëzakonisht të madh në këtë drejtim. Malcolm Simons është një ndër sinjalizuesit që raportoi për shkeljet e rënda brenda misionit Euleks në proceset e gjykimeve kundër ish pjesëtarëve të ushtrisë lirimtare të Kosovës, shkelje këto për të cilat patën raportuar edhe mediat ndërkombëtare.
Të martën bëhen 20 vjet nga dalja publike e ish ushtris qlirimtare për Preshev, Medvegj e Bujanoc. Dy dekada pas kësaj lufte, veteranët dhe qytetarët të luginës e Preshevës ndjehen të paknaqur me procesin politik dhe gjendjen e shqiptarve atje. Veteranët e UQPMB-s undoqen e u gjykuan nga qeveria Serbis, ndërsa nuk gjetën trajtim në Kosovë e as në Shqipëri. Marveshja tekniko ushtarake e Kumanovës në vitin 1999 i dha fund agresionit shtetëror Jugoslav në Kosovë. Largimi aparatit dhe makineris policore ushtarake nga teritori Kosovës rezultoi me dislokimin e saj kryesisht në rajonin e luginës e Preshevës. Dhuna e hapur, maltretimet, kidnapimet e madje dhe vrasjet e shqiptarve i detyruan të rinë tektushëm të kapin armët në mbrojtje të pragut të shtëpisë. Të martën bëhen 21 vjet kur në Dobrosin doli në skenë UÇPMB, e cila për 18 muaj u shpërnda e organizuar në tri komunat e Luginës. Çdo javë apo mos thon çdo 3-4 ditë ata arshin dhe provokoshin katunin tonë. Për atë arsye na jemi dalë dhe ti mbrojmë trevat tona. Se kem amanet pi dëshmorëve, kem amanetin e komandantit legjendar të Dëmjeshorit, që t'jemi një ditë të zbashku. UÇPMB u pasi shpëtimtare vetë me enderit, moralit dhe dignitetit kombëtar. Ajo u formua dhe u konsolidua në çdo cep të Luginës. 18 muaj kemi qëndru në rrugën magistrale. Kemi pas shtrirjen prej Preshevës deri në Medvegj. 60% teritorit e kemi pasën. Kemi pasën deri afër 4.000 ushtarë, cilët kanë qenë vullnetar për gjithë trojev shqiptare. Dhe kemi bo një luft shumë të pastër. Ndërsa Serbia para turistit ndërkomtare pranoj marveshjen e konqulit, amnisoj veteranët e UÇPMB-s, ajo nuk i qëndroj marveshjes. Serbia nuk e mbajti premtimin e dhënë karshe ish ushtarëve të UÇPMB-s, që me kalimin e kohës, ajo ngriti aktakuzat pa baza me vetëmin qëllim që ndikoj në largimin e ish ushtarëve të UÇPMB-s nga Lugina. E ish zëdhën si këshillit politik të UÇPMB-s, Shashir Shashiri, shprej pak nasit e tira dhe zhvillimeve të ngjarjeve në Lugin. Shqiptarët kanë të drejtë të mendojnë se janë të tratuar nga bashkësia ndërkombëtare, e cila si ndërmjetësuese në këtë epilog, nuk i ka bërë të rrisninë e dugur Beogradit. Shqiptarët kanë të drejtë të mendojnë se janë në vazhdimësi të tratuar nga qeveria Beogradit, sepse ajo nuk i trajton me dignitet shqiptarë, për kundrazi, por me metoda më të sofistikuara të politikës Milosheviqit, vazhdojnë të rrisnin ndaj shqiptarëve. Njëkohësisht, dua të shprej mbledhjen tim edhe ndaj qeverisë Republikës Kosovës, e cila kohën e fundit, duke imituar si mos më keq politikat e reciprocitetit, kryesisht po godet shqiptarët e luginës së Preshevës. Ushtria qlirimtare për Preshev, Medvegj dhe Bujanoc lindi se nevoje patjetërsueshme për mbrojtjen e dinjitetit, moralit dhe nderit të shqiptarve në luginën e Preshevës, ndaj agresionit shovinist të ushtrisë serbo-jugoslave të udhëhequr nga Slobodan Miloševiqi. 7 milion euro do të investohen në programin e Bashkimit Evropian për sektorin e drejtësisë. Ky projekt do të implementohet deri me 2024. Shefi i BE-s në Kosovë, Thomas Senjog, tha se një sistem i drejtësisë i pavarur dhe profesional është element thelbësor për një shoqëri demokratike. Zyra e Bashkimit Evropian në bashkëpunim me Ministrinë e Drejtësisë e institucione tjera të kësaj fushë kanë lansuar programin e Bashkimit Evropian për sektorin e drejtësisë në vlerë prej 7 milion eurosh. Ky program synon reformimin e sistemit të drejtësisë në Kosovë në përputhje me standardet evropiane e do të implementohet deri në janar të vitit 2024 në bashkëpunim me Këshillin Prokurorial e Gjyqësor të Kosovës dhe Akademinë e Drejtësisë. Shefi i zyrës së BE-s në Kosovë, Thomas Shunjog, tha se një sistem i drejtësisë i pavarur dhe profesional është element thelbësor për një shoqëri demokratike. Sfidat e mëdha në sektorin e drejtësisë nuk mund të adresohen në mënyrë të pjesëshme dhe ad hoc, siç është bërë në të kaluarën. Ky projekt është shumë i nevojshëm për Kosovën sipas përfaqësuesve të Ministrisë së Drejtësisë. Për Ministrinë e Drejtësisë ky është projekti më ambicioz dhe më i nevojshëm për sektorin tonë. Kryesuesi i Këshillit Prokurorial të Kosovës, Jetish Maloku, tha se në këtë mënyrë do të forcohet sistemi i drejtësisë në vend. Ky projekt mëton në arritjen e rezultateve të larta në fuqizimin e kapaciteteve të Këshillit Prokurorial.
Ky projekt zbatohet nga Fondacioni Gjerman për Bashkëpunim Juridik Ndërkombëtar, si partner udhëheqës së bashku me partnerët e projektit, Qendrën për Bashkëpunim Juridik Ndërkombëtar dhe Ministrinë e Drejtësisë së Kroacisë. Të martën, 9 partit politike që kanë dorëzuar apelin e PZP do të akuptojnë se cili do të jetë vendimi këti institucionit të pavarur prej 10 antarësh. Gjyqtarët të këti paneli kanë vazhduar trajtimin e apeleve gjatë ditës, derisa fati për vendim përfundon nesër. Ky proces për PZP-n vjen pas mos certifikimit nga KQZ-ja të kandidatëve të 9 subjekteve politike për zgjedhjet e shkurtit. Ky proces i parakoshëm zgjedhor vjen pas akt gjykimit të kushtetuesës për të cilin Albert Krasniqi ka thënë se është obligativ e duhet të respektohet nga të gjithë. Sipas tij, nëse nuk respektohet, rasti mund të shkojë deri në prokurorinë e shtetit. E gjithë vëmendja në ditën e parë të javës së fundit të janarit ka qenë drejt panelit zgjedhur për ankesa dhe parashtresa, ndonë se ky panel i pavarur 10 antarësh ka kohë edhe të martën për të vendosur rreth apeleve të subjekteve politike. PZP-ja ka vazhduar trajtimin e 9 apeleve që subjektet politike kanë shfrytzuar si mjet të rregullt juridik kundër vendimit të shkallës së parë. Vendime po pret lëvizjave të vendosje, AK e Nisma dhe 6 subjekte të tjera që nuk ju certifikuan listat e kandidatëve të premtën nga KQZ-ja, me që kanë të përfshirë njerëz të dënuar me vendim të formës së prerë në 3 vitet e fundit nga gjykatat. Këto zgjedhje që erdhën si rezultat i aktgjykimit të 21 dhjetorit nga kushtetuesja, pas parashtrimit të lëndës nga vetëvendosje në rastin e Temarifit, ka specifikuar se i zgjedhur i popullit nuk mund të jetë një person që ka dënim të prerë në 3 vitet e fundit. Albert Krasniqi nga Demokracia Plus thotë se vendimet e kushtetueses janë obligative dhe duhet zbatuar nga individ, institucione e zyrtar shtetror. Ai thotë se nëse nuk respektohet akt gjykimi, gjykata kushtetuese mund të nxjerrë një akt vendimi, rasti mund të shkojë deri në prokurorinë e shtetit me që mos zbatimi konsiderohet edhe vepër penale. Gjykata kushtetuese të bëjë monitorimin e zbatimit dhe në rast të shaqë që nuk po zbatohet, atëherë të nxjerrë një akt vendim përmes të cilit të bëhet me dije do thotë që nuk është zbatuar vendimi i gjykatës dhe të njëjtin e publikon edhe në gazetën zyrtare të Republikës Kosovës, po ashtu informohet edhe prokurori i shtetit për mos zbatimin e vendimit, për shkak se kjo konsiderohet edhe si një vepër penale. Krasniqi thotë se mos respektimi akt vendimit është mos respektimi kushtetutës dhe nëse ndodh një gjë e tillë sipas tij, rrezikojmë të zhytemi në anarki. Gjykata kushtetuese është instanca e fundit e cila bën interpretimin e këtyre e kushtetutës dhe kësaj nuk mund t'i iket. Në të kundërtën, ne rrezikojmë të zhytemi në një anarki ku secili zbaton vendimet të cilat i pëlqejnë dhe jo ato të cilat nuk i pëlqejnë. Pas PZP-s, deri tjetër për ankesa është Gjykata Supreme, ndërsa të gjitha këto procedura duhet të përmbyllen më së largu deri më 31 të këtij muaji. Edicionin qendrore vazhdojmë me aktivitetet e parafushatës të partive politike. Kandidati për kryeministër nga Lëvizja Vetëvendosje Albin Kurti ka vizituar teqen e madhe balkanike të Gjakovës. Ai është pritur nga Sheh Musa Shehu dhe Sheh Gurfan Shehu. Gjatë këtij takimi, Kurti ka thënë se prioriteti i qeverisë së tij do të jetë hapja perspektivës për të rinjët. Lideri Lëvizjes Vetëvendosje Albin Kurti së bashku me kandidatët për deputet nga Gjakova, Mimoza Kusari Lila dhe Agon Batusha, dje kanë vizituar teqen e madhe balkanike të Gjakovës. Kurti me bashkëpartia këtë ti u pritër nga Sheh Musa Shehu dhe Sheh Gurfan Shehu. Në kuadër të kësaj vizite, kreu i vetëvendosjes theksoi se prioriteti qeverisjes së re do të jetë kthimi i trurit brenda vendit, duke ndjekur modelet e suksesshme që kanë aplikuar shtetet tjera me një të kaluar të ngjashme si kjo e jona. Suksesi jonë i vërtet do tjetë ku do tjenë këta të ri mas 10 vjetëve. A do tjenë këtu duke fituar me punën e vetë, për mes ligjit, për familjen e vetë. Kjo është kryesoja. Tjerat mas ne jenë funksion kësot. Sheh Gurfan Shehu ka përmendur kthimin e të rinjve në këtë qytet si mundësi e mirë e zhvillimit ekonomik të vendit. Kishim qaq shpresë, qaq bindje që ka me jetë shumë përbërë, sa që i lënë me dokumenta me kretë dhe erdhen këtu, në qatë vërfnisje, patën do të kallë dhe të djekën, për me mujtë me shiju qatë liri që e kemi dhe me hesë pak për para. Në mes tjerash, në këtë takem u bashkë bisedua për domosdoshmërinë e ndryshimeve sociopolitike në vend.
Kryetari AK-s Ramush Haradinaj ka vazhduar fushatën paraelektorale në komunën e Prizrenit. Gjatë vizitës së disa bizneseve, ai tha se synon të vinë në pushtet fal votës dhe përkrahjes së qytetarëve, por nuk heq dorë nga posti i presidentit. Lideri AK-s tha se nuk ka vija të kuqe me asnjë subjekt politik. Kryetari AK-s Ramush Haradinaj së bashku me kandidatët për deputet nga Prizreni kanë vizituar disa biznese në këtë komunë. Gjatë vizitës së fabrikës për përpunimin e metaleve, Haradinaj tha se nuk kishte besuar që në Kosovë të ketë teknologji kaq të avancuar. Për mua diçka e pabesueshme me pa këtë teknologji në Kosovë, një teknologji më e avancuar, edhe po e quaj ashtu sistemet punës më të avancuar. Shpresoj që tregu i Kosovës, tregu i rajonit, pra do të amri një nivel edhe një standard që me mujtë me absorbu edhe këto produkte, pra mos me nashkut gjitha jashtë. Haradina nga Prizreni tha se nuk ka vija të kuqe mas një subjekt politik, por beson në votën dhe përkrajen që do t'japin qytetarët. E koalicion bojmë me qytetarin, pastaj pas gjithë, pashtu shkemi vija të kuqe pra është një parti. E shok, këto ditë Partia Demokratike e Kosovës në ngucë ka pak, unë shmuj me ngucë se i kam durët e lidhura, ta që edhe veselis janë këto edhe sa shënderin tim tash me ingucë ata. Haradinaj bashkë me të përzgjedhurit për kandidat në kuvendin e Kosovës, ka vazhduar vizitën edhe në bizneset të tjera, vizit i bën edhe bashkësis islame edhe teqes Melamin në Prizren. Pas prezantimit e planit për ekonomi e shëndetësi, Partia Demokratike Kosovës ka prezantuar sot planin e saj të rimëkëmbjes edhe për drejtësi. Kandidati për kryeministër nga radhët e kësaj partije Enver Hoxhaj, bashkë me ish-ministrin e drejtësis Abelard Tahiri, thanë se plani drejtësis i ndarë në katër shtylla është me i avancuari. Kandidati për kryeministër nga radhët e Partisë Demokratike të Kosovës, Enver Hoxhaj, bashkë me ish-ministrin e drejtësis Abelard Tahiri, kanë prezantuar planin e rimëkëmbjes për drejtësi. Hoxhaj theksoi se është e rrezikshme të linçohet gjykata kushtetuese dhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Këto dy institucione janë shtylla të funksionimit të demokracisë. Sulmi ndaj tyre është sulm ndaj demokracisë prej politikanëve me mentalitet autokrat. Albini po kërcënon se kushdo që bën thirrje të respektohet ligji, unë do ta linçoj. PDK-ja ka mbetur e vetmja digë që do të bëjë ballë këtij mentaliteti autokrat. E antari Partisë Demokratike të Kosovës, Abelard Tahiri, tha se Kosovës përveç që i duhet rimëkëmbja ekonomike, sundimi i ligjit është ai pa cilin nuk guxojmë as ta mendojmë Kosovën, derisa i prezantoi edhe katër shtyllat kryesore të këtij plani. Plani ynë për rimëkëmbjen e drejtësisë ka katër shtylla themelore. Shtylla e parë është lufta kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Shtylla e dytë është reforma strukturore dhe integriteti i organave të drejtësisë. Shtylla 3 është thellimi i reformave për koordinim dhe përmirësim të performancës në rand dhe leq. Dhe shtylla 4 është qasja në drejtësi. Rand dhe leq ka vetëm një alternativë dhe si pas Tahirit, Partia Demokratike e Kosovës dhe kandidati saj për kryeministër është i duhure. Në Partinë Demokratike të Kosovës, Dega në Prizren ka aderuar nën kryetari nisme social-demokratet të kësaj komune, Zenel Elshani. Ky fundit u prit në Prizren nga nënkryetari i PDK-s Shaqir Totaj dhe kandidati për deputet Kujtim Gashi. PDK-s e Prizrenit ju bashkua nënkryetari nismën social-demokrate Zenel Elshani. Në një konferencë të përbashkët në zyrat e këtij subjekti politik në Prizren, ai dha disa detaje për arsyet që ju bashkua Partisë Demokratike. Kur PDK-ja ka marrë qëndrim që vërtet të respektoj vullnetin, dhe të merë pozicionin aty ku, nga zgjedhjet doli, pasaj dy veprime madhore që i bëri gjatë kësaj kohë, me votimin e buxhetit shtetit dhe me votimin e programit për ndihmë ekonomike për personat të prekur nga Covid, dhe programit tani që ka ardhë, që është një program për rimëkëmbje. Elshani u mirëprit nga kryetari i Degës së Prizrenit, Shaqir Totaj, dhe kandidati për deputet nga kjo parti Kujtim Gashi. Bëjmë ftesë të gjithë atyre të cilët janë të interesuar ta mbështesin këtë programin tonë, të bëhen pjesë të subjektit tonë politik, sepse zgjedhjet e 14 shkurtit nuk janë vetëm zgjedhje
për parlamentin e Kosovës, por janë edhe një referendum për ta rikthyer qeverisën lokale në Prizren për faktin se e kemi parë një degradim total të qeverisë këto 3 vite të fundit. Gashi dhe Totaj kanë paralajmëruar edhe aderimet të tjera në radhët e Partisë Demokratike të Kosovës, Dega në Prizren. Edhe Lidhja Demokratike e Kosovës e ka prezantuar planin e saj qeverisës. Kandidati për kryeministër Abdullah Hoti tha se plani i kësaj partie është më i konsoliduari. Të dashur qytetarë të Republikës Kosovës, kandidati për kryeministër nga radhët e Lidhjes Demokratike të Kosovës, Abdullah Hoti, ka prezantuar programin qeverisës. Fusha e shëndetësisë është pika kryesore e programit, derisa i theksoi reformat që Lidhja Demokratike e Kosovës ka bërë në forma të ndryshme administrative gjatë kohës në pushtet. Kemi arritur ta menaxhojmë si duhet këtë pandemi dhe tani jemi shumë të përgatitur për të përballuar edhe situata të tjera të ngjashme me një sistem shëndetësor të përgatitur plotësisht për të përballur me sfidat e kohës. Sigurisht prioriteti jonë në shëndetësi është vaksinimi anti-Covid, për cilin veç e kemi marrë hapat e parë në kontraktimin e vaksinës. Unë shpresoj që muajt e pranverës atë e kalojmë plotësisht këtë situatë pandemike. Kryeministri në detyrë Hoti theksoi se programi i LDK-s është i detajuar dhe i duhuri për qytetarët e Kosovës. Njerëzit përfitojnë në gjitha shërbimet. Kryeministri në detyrë një herësh dhe kandidat për kryeministër nga LDK Abdullah Hoti, ekipin e tij zgjedhor e krahason me atë të Liverpoolit. Thotë se LDK dhe ekipi i tij i preferuar nuk janë sezonale, por të qëndrueshme me themele të forta. Këto komente Hoti bërit gjatë inaugurimit të stadiumeve të dy ekipeve kosovare, Dykoriku e Ramiz Sadiku. Kryeministri në detyrë Abdullah Hoti, partin që e kandidoi sërisht për kryeministër, po e krahason me ekipin e tij të preferuar në futboll. Sikur Liverpooli, është një ekip që nuk është ekip i sezonave të caktuar, ekip që ka një shekull. I ka ra pak name kove të fundit. Po është ekip që ka një shekull të tanë. Këtë krasim Hoti e bëri gjatë inaugurimit të stadiumit të klubit kosovar Dykoriku, kushtoi se po kompletohet infrastruktura sportive në nivel vendi. Si vjet kemi edhe dy projekte të rëndësishme për Prishtinën e veçanti, që është zgjerimi i stadionit Fadil Vokri, edhe fushat sportive në fushat e tenisit në kompleksin atje në Togosht. I shoqëruar nga Ministria në detyre kulturës Vlora Dumoshi, Hoti mori pjesë edhe në inaugurimin e stadiumit të klubit të futbolit Ramiz Sadiku. Edhe aty, Hoti ka thënë se brenda vitit do të përfundojnë të gjitha investimet infrastrukturore në stadiume. E Ministria Dumoshi theksoj se këto investime po bëhen për generatat e reja. Do të mundohemi që këtyre gjeneratave të reja, këtyre talentve, që t'ju japi mundësi që bile infrastrukturën të kenë. Ndërsa kryetari Federatës së Futbollit të Kosovës, Agim Ademi, ka thënë se mos rregullimi i infrastrukturës ka penguar zhvillimin e talentve. Kryetari i Nismes Social-Demokrate Fatmir Limaj po vazhdon aktivitetin në terren. Ai me bashkëpunëtorët e tij qëndroi në Mitrovic për t'i takuar banorët e pjesës veriore. Lima i tha se nisma po e gëzon mbështetjen në të gjitha pjesët e vendit. Nisma Socialdemokrate po vazhdon me aktivitetet e saj në terren. Për të shpalosur vizionin e tyre për zgjedhjet e 14 shkurtit, lideri kësaj partie Fatmir Limaj sot bashkë me ministrin Reqica ishin për vizitë në familjen Avdyli nga Mitrovica, banor të pjesës veriore me të cilët diskutuan për sfidat dhe preokupimet me të cilat ballafaqohen shqiptarët atje. Në kuadër të vizitave në përfamilje të Mitrovicës, për të bashkëbiseduar për zgjedhjet e 14 shkurtit dhe projektin e nismës për mbrojtjen e vlerave kombëtare, Lima ishte edhe në shtëpinë e familjes Sadriu në Vaganic. Jam te jeti lumtur që mbështetja për ne po rritet fuqishëm dhe që njerëzit vullnet mirë në Mitrovic dhe anëkënd vendit janë mobilizuar krahnesht dhe kauzës sonë të drejt për mbrojtjen e vlerave kombëtare dhe fuqizimin e vlerës së UÇK-s, ka shkruar Limaj. Ai ka shtuar se Kosova si tërsi mund të rregullohet e fuqizohet vetëm falë një angazhimi të përbashkët nacional.
Para ndarjes edhe një njoftim, në moshën 84 vjeçare, vdiq ish punonjësi i RTP-s Pelivan Zhuri, cili nga vitin 1974 ishte redaktor përgjegjës i programit informativ politik, e me vonë redaktori programit arsimor në radio televizionin e Prishtinës, deri në mbylljen e dhunshme të tij. I lindur në Zhurt të Prizrenit, ai fillimisht punoi disa vjet mësimdhënës i gjuhës dhe letërsis Shqipe në shkollën normale të Prizrenit. Indiri u varros sot në varrezat e Prishtinës. Kaq për këtë edicion, miru pafshim.